Me lule e një minut heshtje po bëjnë homazhe te varri i një heroi të Kosovës. Kryetari i LDK-s Lumir Abdigjiku me bashkëpartiak nderuan të hënën edhe familjen e ish-ministrit të mbrojtjes Ahmet Krasniqi në 24 vjetorin e vrasjes së tij në Shqipëri. Për Abdigjikun nuk do të ketë heshtje derisa ekzekutimi misterioz i kolonelit të marrë epilog. Vrasja e tij është humbje madhe për vendin tonë. Por mëzbardhja e fatit të kësaj vrasje tash 24 vite është rëndesë së dyfisht. Prandaj do ta kujtojmë e përkujtojmë gjithmonë duke kërkuar në vazhdimsi të zbardhet ky rast. Drejtësinë veç se nga një gjykatë në Hagë po e pret edhe familja e heroit. Rasti i tij ka mbetë ashtu si enigmë. Po presim pak a shumë një fije shpresë e kem të gjykata speciale që do zbardhë edhe rastin e vllaut tim edhe rastin e gjitha vrasjeve enigmatike. Në përvjetoret si kë mallëngjim për ish ushtarakun kanë edhe bashkëpunëtorët e tij. Çdo herë i kujtojmë vlerat, aftësitë, strategjinë që ai ka përdorur, domethënë në kohën kur e ka drejtuar Ministrinë e Mbrojtjes. Ahmet Krasniqi, krye ushtaraku i qeverisë në Egzil, u vran nga dy persona të maskuar 21 shtatorin e 1998-s, teksa po hynte në shtëpinë ku banonte në Tiranë.